kam arrestuar për arsye se unë kam dashur të trajtoja dhe unë të largohem. Dhe mu bu akuza që unë dënohem për tentativë rasiste edhe agitacion propagandë të kundërshtetit. Gjatë gjithë periudhës së regjimit komunist, i cili u instalua në Shqipëri në ditët e para të vitit 1945 e deri në ditët e fundit të tij, në ditët e fundit të vitit 1990. Në popullsinë shqiptare ka pasur paknajsi, refuzim, ka pasur urrëtie, sidomos nga shtresat të cilat quheshin të deklasuara. Një nga shprehjet më ekstreme të refuzimit të sistemit ishte padyshim rratisja nga vendi. Ishte një vendim ekstrem, jo vetëm për individin që do të tentonte, i cili mund të vdiste gjatë tentativës, por sidomos edhe për familjarët të cilët ngeleshin në Shqipëri. Ati që arratisej do t'i duhet mbante në ndërgjegje persekutimin, arrestimin, burgosjen dhe më vonë internimin e një fisit të. Sfida ndaj regjimit komunist ishte tronditëse. Jo vetëm sepse 16 veta arritën të arratiseshin në mënyrë të suksesshme nëpërmjet një barke të vogël të improvisuar, por sepse kjo ndodhi pikërisht në kohën kur veten Verozha ndodhej me pushimet e përvitshme në Drilon. Veta në moshën po thuaj 19 vjeç isha në kohën e paraushtarakut, kupton një dorë keqe, një dorë zezë, kupton tradhtare, arriti që të më akuzojnë në organet e brendshme që unë pas kam dashur të arratisem me një vakt, me një varkë. Unë si mosh e reqishe nuk i kisha bërë nësi këtyre gjërave edhe kështu që unë mora një, si thua, një arrestim të mirë, pa tentuar të arratisem, pa përgatitur në indisë shkazi për gjej, dhe akuza më është dhenë në gjyë që unë pas kam dashur tik me një varkë në vitin 1961. Kështu që në basë një 8 muaj biruce, në më thënë qelije, kanë ardhur organe ushtarake të gjukatës të Tiranës. Me dyert të mbullura këtu në përgatitje jam dënuar me 13 vjet heqëlirie. Po më e tmerrshme për mendimin tim ka qenë, kupton, ajo koha që neve kemi, unë me shok kam harxhuar në spaq. Aty neve kishim për detyrë një normë shumë të rëndë, deri në 12 vagona pirit. Duheshe të nxirnje unë me skuadrën time, prej 3 vetash. Çdo kusht që të shpëtonim jetën, që të delim të gjallë, u akuzova nga një shok i besuar se dashkam të arratise me varkë në vitin 1961. Dhe për këtë mora 13 vjetë dënim, dhe dënimin po e vuaj. Po ta shti, po ta kthem në realitet këtë, që si duhet të vras mendjen? Në parë të viteve 70, Enver Hoxha kishte ashpërsuar luftën e klasave. Mendja e tij në këto vite shihte vetëm grupe armiqësore që gjendeshin në të gjitha strukturat e shtetit, në ushtri, në ekonomi apo edhe në kulturë e art. Dhe ashpërsimi luftës së klasave do të thoshte të ushtrëngoje ripin atyre njerëzve që regjimi i kishte regjistruar si kundërshtar apo si armiq. Kështu që në këtë periudhë, për shkak të biografisë, nuk e kishte pësuar vetëm Feridoni. Feridon Fezullari e nis me studimin e lëvizjes së patrullave të policisë në liçen edhe përgjatë brekut. Ngjitej në kodrën e Kalas dhe duke bërë sikur mblidhte bimë medicinale, rrinte me orë të tëra duke vëzhguar. Këtë radhë nuk mund të dështonte, kështu që arratisjen e përgatit vetëm me njerëzit e tij. Fillimisht e ndan idenë me të shoqen Selvikon dhe më pas edhe me nënën Kushe dhe dy vëllezërit. Feridoni e projekton varkën që të marrë sa më shumë njerëz. To situata që ishim neve nga puna e biografisë, a i mbajti në barkët, po u largua nga dëmë. I mbeti pengë që i prish në vinqi, se a i evitonte shumë forca pune. Se kur nga arkuan e trokit me duar të atje, që shpëtovi dërmarë. Të tjeri të prish. Drejt me thënë ato, vonë. Vonë sepse sidomos atë në kohardhi nga burgu edhe nuk shëvash atë me sotë. Vite natë, ande në mbalt nga kishtinë, priste nga një traj,
i fute në dhejt në barqët, edhe prap ishte ishte natën që merte një, me fjallin në kapshërë duke. Reguluan në shpi natën atë, me një auk të fellë, atë varkën edhe i iknua. Po ajo që i këshu gjamë, ajo që i për të vdekur me dhe, nuk që i për të shpëtuar ajo. Ju më bështë të mende e për t'iku për të vdekur. Qa kujtojt me Ferdoni në vojë që të kishim më përpara? Këto... Në basë ndaj, si që djeti që hyri burg Ferdoni, në basë burgut Dori, dhe këtu Ngorice, që këtu pasaj ikme. Jeta rinore e Ferdonit kaloj në mizrabë. Se nuk që thjesht që bëri, u dënua 13 vjetë dhe bëri gati 11 vjetë burg, por dhe në basi doli nga burgu, ishte një objektiv që godiqe vazhdimisht nga sigurimi shtetë. Vendosëm të iknim në përliqenë. Dhe kjo bëri me mendim me eksperiencën e Feridonin që kështë fituar në burg, bëmi që ideja e ti u realizua duke ndërtuar varkën që ne përfundimisht qam në Liqen e Orit dhe kaluam në Jugosavi, në Orë. Presidenti Republikës i jep Feridon Pezollarit pas degës medalin e Minjojës. Në shenjë reflektimit të thellë për vuajtjen, sakrificat dhe qëndresën binjerëzore e plot dinjitet ndaj represionit të shtetit diktatorial për përkushtimin e treguar deri në fund të jetës për integrimin e ish të përndjekurve politikë. Presidenti Bamir Top. Paraqitje grafike e mjetit lundrues, një kafaz me element druri që vishet me tre shtresa. Shtresa e sipërme ishte një rrjet me spango e punuar me dorë. Në mes një mushama e gomuar që duhet të mbante të gjithë peshën. Dhe në fund, me qëllim që varka të rrëshkiste mbi ujë, edhe një tjetër mushama, nga ato që dikur përdoreshin për të shtruar tavolinat e ngrënies. Varka projektohet dhe ndërtohet 3 metra e 30 cm e gjatë dhe 1 metr e 65 cm e gjerë. Thellësia ishte 60 cm. Ajo duhet të mbante 16 njerëz. Ja kishin dalë mban të kalonin kufirin, duke qarë mes për mes liqenin e Ohrit, që të gjithë të hipur në një vark artizanale të sajuar me plasmas. Faqen e këtij muri këtu
e shkrojtëm me shkumës, ku thamë që nuk po largohemi nga dheu pse nuk e duam, por po largohemi nga politika. Varka e rëtisjes, apo fruti i idezë gjeniale të ti, pas ngjarjes ju dhurua muzeut të Akademisë së Policisë në Shkup. Gjërimi ishte që të shërbente studente si një shembull apo një leksionin mbijetesës në kushte ekstreme. Konsideruar si relikja më e vyre të gjithë muzeut, kohë pas kohë varka e ndërtuar nga Feridon Fezullari pret edhe vizitor të largët. Fantazia e këtyre njerëzve të krijojë në këtë varkë që me 16 veta kaluan 7 orë në Prishtinë dhe ikën nga ferri që ishte atëherë në atë point diktaturës, dolën në jetë më në parajs. Kjo varkë, kjo historie e këtë familje, është një pjesë e historisë të shqiptarëve. Natërisht, pjesa e hidhurve taj, por që, si që shifni të ashti, me këtë aktivitet, me këtë përkujtim që po i bëjmë, gjejmë rastin që të reflektojmë për historinë tonë, për vëndin tonë, dhe sidomos për afën tonë. Kanë qenë të shumë ata që kanë vizituar këtë varkë, anglez, italian, danez, amerikan, të cilët në fillim nuk e kanë besuar, ndërsa njeriu që e shpiku këtë varkë e kanë cilësuar si njëri shumë të zgjuar. Është Selviko Fezullari, gruaja e Feridonit, e cila duket se nuk arrin ta besojë dhe ta mbledh në mendje të gjithë aventurën e rreth 30 viteve më parë. Ka hendur me duart e saj të gjithë rrjetin që shërbeu si shtresa e parë, edhe ka qepur me durim syth pas sythi, edhe të gjithë mushamane gomuar që do të mbante peshën kryesore të varkës. Dëshmitare e një sakrifice njerëzore që ia vleti, por edhe një sakrifice që mund të kishte shkaktuar tragjedi, varka e rëtisjes spektakolare të vitit 1975 vazhdon të plotësoj inventarin e një muzeu tashmë të degraduar në periferi të qytetit të Shkupit. Varka materializon një nga dëshmit më domethënse të periudës më të zezë të historisë së komunizmit shqiptar, dhe sigurisht që është një relike që duhet t'i përkas jo vetë memorjes së kombit tonë,